Vana në mendoj që hashëm thoshe ma shumë. Pse? Po ka qenë lufte dhe ka dhe që dhe mas lufte. Së mund është me daluaj, Ramoshi, këtë familje ka plejua për këtë vend, për adhë dhe. Nuk o bashkë ka lajsh me e pyke. Pa hongër hudërat vjejra. A? Lutma. Ska mjë ori, ashtë në ma specifike me ndalu unionën, po besoj që gjithë ka kontribunat në cine veta. Kush ka mujtë? Kush ka mujtë? Dhe kontributi maj madhë është Ramush Haradinaj. Ka po menon, ma shumë gjatë luftës ka kontribu Hashim Thaçi apo Ramush Haradinaj? Qësh? Kush ka kontribu ma shumë në luftë Ramushi a Hashimi? Cili ka dhonë ma shumë prej? Por mu Hashimi. Pse po thu? Po. I din mëra ta pun të veta, mas ta vetë në leve që s'dim. Po ti përmenimin tanë? Së po di vre vojzë me thoma, e dina tha ma mirë. Se qaj që i kontribuat vanit e sande, e zanë e vanë që atë regullë. Jo me pa hongër hudërat vjejra. A? Lutma. Nuk o bashkë ka lajsh me e pyke. Për mendimin ta? Ta matri se une se kom rjatë. Sa ke mëjt me diktue, si nga ta nga që nga ta dy, nuk kanë shumë dalim. Kush me ndonë që ka kontribu ma shumë gjatë luftës? Hashim Thaçi apo Ramush Haradinaj? Po dytë kanë kontribu. Tili pak ma shumë. Valla, valla unë me ndoj që Hashim Thaçi ma shumë. Pse? Po ka qenë luftë dhe ka udhëheqë edhe mas lufte, por edhe thash Albin Kurti është udhëheqë mirë, po me ndoj. Edhe Albini, a? Albini, a? Ka mërmanja ka kontribu, dhe shka Albini? Edhe në luftë ka kontribu. Por jo me pushk, po ka kontribuat prej zyres edhe me men. Pas me di me emra, ashtë të smoj me ndalë, kanë kontribuat në gjithë ka pak në atë që kam pasë mëci. Ashtë tjala për Ramushin dhe Hashimin, në cilë e mashtë? Ska mjë ori, ashtë në ma specifike me ndalë unionën, po besoj që gjithë kanë kontribuat në cilë e vetë. Po të dy kanë kontribuat të të vetë. Cili me ndalë që pak ma shumë, ose që ka dhonë ma shumë prej vetës? Po shë qabë, së mund është me ndaluaj, Ramushi, këtë familje ka plejua për këtë vend, për adhë dhe. Po i ka meritat edhe faqë, normal. Se në pas mendime të më, Ramush Haradinaj për arsye se ai nuk ka qenë në front. Vjet para të luftës edhe me gjithë familjen e tina ka kontribuë për luftën në qenë shërimtarë. Kur tu për këtë familje, është edhe për atat vramët? Për atat vramët, për gjitha disa herë edhe i ka tërhjek në pjesë të ndryshme për arsye se forcat më stakohen me forcat sërbe, edhe më ndoj se Ramush Haradinaj ka dhënë kontribut më madh, se sa Hashim Thaçi, i cili thuhet që tash, thuhet që ka qenë jashtë, mirë për LPK-ja, e ka zgjell, edhe kontributi më i madh është Ramush Haradinaj. Kush ka mujt? Cili mashtë? Kush ka mujt? I që asë njoni, vëlloj. Së përpër? Qa është asë njoni? Gjurë kanë kontribut kërejt. Cili mashtë Hashim ja Ramushi? Mëri të tonë krejtë edhe puplë dhe krejtë. Jo, që është Hashimin edhe Ramushin. Për mu jërë njëtë.